Mirë se erdhe e Virgjëresh e dashur në Letrat Rrëfej në Jandiana, do bëj leximin e juaj të radhës. Të dashur, siç e shihni, nga marrë për letrat në mënyrë tjetër dhe i kam ndarë në dashuri dhe partneritet, punë dhe para, stabilitet dhe një lloj rezultati i gjithë që të dyjave, apo sa do arrini aty. Virgjëresha si zakonisht po kërkon tani dhe sikur ka marrë mësimin e duhur, je duke kërkuar drejtësi dhe barazi në dashuri, absolutisht. Je shumë e fortë Virgjëresha dhe vetëdijshme, por në dashuri gjithmonë ke mbajtur shumë pesh. Ke marrë përgjegjësi që nuk ishin tuat, që nuk të takonte. Kur them nuk të takonte, nuk do të thotë që në një partneritet të takoj çdo gjë. Absolutisht e bën atë, tani unë jam grua dhe e bën çfarë i takon gruas. Dhe jo çfarë takon një gruas dhe një mashkulli, që të dyja, ta them në atë kuptim, që të kuptojmë më mirë. Ke mbajtur shumë pesh, ke marrë përgjegjësi absolutisht dhe je lodhur emocionalisht jashtëmase. Pra ke duruar më shumë se sa duhet, ke dhënë stabilitet dhe jo gjithmonë e ke marrë në sasinë që e kemi dhënë, nëse i krahasojmë që të dyjat. Pra tani kërkon drejtësi dhe barazi. Dashuria për ju dhe në përgjithësi për gjithë funksionon vetëm kur ngarkesa ndahet, të dashur Virgjëresha. Nëse ti mban gjithçka, kjo lidhje bëhet barr. Dhe në fakt tani është koha të mendoni, është barr këtë që keni? Apo është dashuri? Mund të jetë personi tjetër që mendon për ju, por që zakonisht Virgjëresha mban këtë barr, por që sidoqoftë, jemi të ndryshëm dhe pse jemi Virgjëresha, mund të jetë personi që po mendon që i është bërë lidhja me ju barr, nga që energjia mund të jetë e tia në tuajin, ta them kështu, duke lexuar bashkarisht. Punë dhe para. Je në lëvizje, absolutisht, kam karrocën këtu, në lëvizje edhe pse ndihesh e lodhur. Ke mësuar shumë përmes gabimeve dhe zhgënjimeve që keni përjetuar, të dashur. Je duke punuar fort, po investon kohë dhe energji, por ndonjëherë të kapa e zhgënjimi, apo ta them një lloj depresioni, të dashur. Mos u ndal për shkak të asaj që s'ka funksionuar më përpara. Ti je shumë më afër suksesit se sa mendon. Vetëm mos e humb fokusin. Për çfarë je duke bërë atë? Si e ke bërë deri tani? Je në rrugën e duhur Virgjëresha dhe pse mund të duket shumë e largët, por është goxha afër. Vetëm mos e humb fokusin. Po afrohesh drejt asaj që do, apo çfarë do jetë gjitha kjo, çfarë rezultati na jep, absolutisht do afrohesh dhe thot rezultati është shumë i mirë dhe këtë herë me kontroll dhe qartësi. Ke mbështetje nga njerëzit rreth teje dhe mundësi për bashkëpunim. Po merr drejtimin në dorë. Timonin, si them unë, po vendos me shumë kufi, absolutisht po mendon më qartë se më parë. Kur bashkon zemrën plus mendjen, arrin aty kudo. Jo zemra të ecë të udhëheq, apo vetëm mendja. Kur janë që të dyja në balancë, funksionojnë perfekt. Mesazhin që mund t'ju jap në dashuri, pra nga gjithë leximi juaj, mos mbaj barr që s'është e jotja dhe s'të takon. Në punë vazhdo, lodhja është pjesë e rrugës, por suksesi është aty. Në përgjithësi, pra në jetë, qartësia është forca jote më e madhe. I dëshiron gjërat e qarta dhe atë qartësi do ta fitosh nga që është goxha afër, shpejtësia 2 kuaj këtu, të duhet të ngrej këto 2 letra duke vrapuar. Shikoni këtu, njëra zjarr dhe tjetra me shpatë që po jepet vendimi, që do të thotë vërtet të arrini aty ku dëshironi. Fokusin mos e harroni asnjëherë, edhe pse lodhja është goxha prezente.